Nuk është normale. Unë mësoj një herë që nuk din të mbajnë pasë të ti. A je rob ti. A ke sens për vetën tënde? A ke sens për vetën tënde? A ke ndeshmëri si femër? Po jam punë shtëpi e moj. A je ndeshme? Se cilit vetët. Se po del një zhulse. Një zhulse pa fame. Lenam, po lenam, lenam. Askush nuk del zhulse, vetëm nëse është o zemër. Ka që shumë të vjetë. Duhet të pak zhulse. Nuk bën ka puta. Kur ishin liderat të tjerë, i ka bërë. Po ke hallin e ledionës, po e din qa edhe javën tjetër e ke. Edhe javën tjetër. Javës tjetër, qa javës tjetër? Edhe javën tjetër. Qa javës tjetër? Po po e shumë. Kemi mbyllë e gojën të zero. E marrë me në shpinë, e marrë me në adresën. E marrë me në shumë mirë. Më të rego ti mua adresën. Unë shopë qa jam këtu. Unë shopë që jam ku dhe të kam pa aty shumë mirë. Shkuj se do fillosh qash. Shive se jetë me takë dhe pra të spomarin do. Jetë me takë dhe spomarin do. Po le nam. Se mleti mu. Së më intereson fare. Je zhull, le nam. A pa se do na djegësh me dytanin. Ato enet laj. Duhet vizor për vetja jote. Je gjithë kjo gru, 20 vjeqet e zdi me la enet. Po la enet, më se le nam. Jam su me beba. Do me dalë qik në ekran, televizor. Zhull, zdi me lajen, zdi me bëj punë shtie. Erdi dje duke qartë të ty, do me qa prapë sot, se duke. Erdi duke qartë dje, të ty. Do të qaj prapë sot? Do të qaj prapë sot? Do të qëtë bëjmë. Ajte i shef publiku. Osë nga lanë me hëngër më gjesa. Shef publiku. Ti në dharë Amerikano. Noni. Qetësisht nuk është që është ekrani, po gjithë kemi bë punë edhe kur s'na takojnë. Lona, mos ndrego punët kur e di shumë mirë që kam bërë gjithmonë. E di, për herë ke qenë muzhin bashkë me mu. Mos ndërhyj me gjithë diskursin të gradës zhëtë asaj gotës. Oke. Kaq. Po ti et për punë di mirë ti. Kush ka në kuzhinë edhe kush ka lajk as plan. Po pra po pikërisht kur bëja Diona lider. Dua pra, nuk e dua të gocën pik. Nuk më intereson. Kur ti ke ajo do bëj. E mirë, do të kesh gjithë ndryshe nga Vesa që nuk preka asgjë. Ndryshe nga qendrimi që mbaj